Ekstra lirë në Interax, qumë 79 cent, vishle 1 euro 15 cent, kofsh pasht 2 kg pas euro 89 cent, sheqer pas kg 4 euro 95 cent, Pepsi 69 cent, fara tadim 75 cent, detergent duel 3 kg 3 euro 75 cent, shampon për flok Head & Shoulders 3 euro 99 cent, tengjere 9 euro 99 cent, fshes elektrike 19 euro 99 cent, tharëse për roba 6 euro 99 cent, e piper banjo pas euro 99 cent. Majic për meshkuj 3 euro 99 cent, patika për fëmi 4 euro 99 cent, qantë kozmetike 1 euro 29 cent, qantë për femra 6 euro 99 cent, Interax, ekstra lir, ekstra mir.